Në këto momente do të flasim po pra për një artiste shqiptare e cila do të performoj në botë për ne të dashur miq. Është vërtet, do të flasim pikërisht për Eurovisionin. Sot Angela Peristeri do të ketë performancën e saj si fituese në fakt e festivalit të 59 në radhë televizionin shqiptar dhe si përfaqësuese e Shqipërisë drejt Eurovisionit. Ka ardhur dita, koha ka fluturuar dhe më në fund jemi në momentin e rëndësishëm për Shqipërinë, performanca në Eurovision. Dhe për të folur për detajet të gjithë kësaj performance, ne patjetër kemi më ekspertin e ekspertëve në lidhje me këtë temë, jemi me gazetarin Andri Xhau, i cili është sot me ne. Mirëmëngjes Andri. Faleminderit ju për ftesën, edhe më vjen mirë që mbajta edhe deri diku premtimin se herën e fundit që ishim bashkë do vi për Eurovision. Edhe ja kështu ndodhi. Falenderojmë shumë në fakt që ke ardhur sepse kurioziteti është gjithmonë shumë i madh për sa i përket përfaqësimit të Shqipërisë në fusha të ndryshme, po sidomos edhe në këngë sikurse është Eurovisioni. Si po pritet ndërkohë? Eurovisioni është pritur shumë mirë sepse vjen pas një viti mungesë. Unë, nëse e shoh në rrafshin personal, më kishte munguar kaq shumë komentoja në studio dhe kur hyra në natën e parë për koment, thashë o zot, pse s'është çdo muaj e Eurovisionit. E duar shumë. Unë komentoj dhe San Remo me të drejtën, po saç më flesh shpirti tek Eurovisioni, po kështu ka ndodhur dhe me fansat, sepse Eurovisioni ka fanatik, ka fansa që gjithë ditin e ndjekin, përgatiten për këto dy javë që janë i quajnë javët magjike të Eurovisionit. Të bëj pyetje si ignorant në këto momente, pse ka kaq shumë fansa? Edhe unë jam ignorant për të dhënë një përgjigje në këtë aspekt. Ndoshta sepse është një industri e tërë që punon seriozisht për një eveniment që rritet çdo vit më shumë. Unë kur e kam nisur komentimin 2012-ën, kanë qenë 100 milion shikues, ndërsa tani numëron 200 apo 300 milion shikues. Pra në kaq pak vite rritet shikueshmëria. Kanë hapur për herë të parë TikTok-un dhe shkoi gati në 1 milion ndjekës. Eurovisioni, ka hapur TikTok, sepse këtë vit ka qenë social Eurovisioni, më shumë se sa fizik, për faktin që jemi në pandemi, dhe konferencat, edhe intervistat, çdo gjë është bërë online, edhe komunikimi që ne kemi me komentatorët apo me zëdhënësit e pikëve, çdo gjë bëhet online. Vetëm 500 gazetarë kanë mundur të shkojnë atje, 1000 të tjerë nga e gjithë bota i ndjekin përmes 300 milion ndjekës. Ka shifre frikshme. Ka shifra shumë të larta, sepse ata punojnë seriozisht. Një kuriozitet shumë i vogël, unë do t'jap pikën 12 sekonda, ma kanë kërkuar që një muaj se çfarë do të them dhe kemi një komunikim të premte dhe të shtunë që të mos lëvizim asnjë presje nga ajo që do të themi sepse duhet të jetë gjithçka e kronometruar për të mos krijuar bark siç themi ne në komunikimin tonë, kuptimin mos ketë zbarritje, duhet të jetë çdo gjë në temp, kur për 12 sekonda bëhen 2 ditë prova, imagjino ç'bëhet për një festival të tërë. Fillon puna që me mbarimin e këtij edicioni, fillon puna për edicionin tjetër. Ka edhe njerëz që thonë që Eurovisioni nuk ka më shkëlqim, që Eurovisioni nuk është një festival kaq i rëndësishëm sa po trajtohet. Muzikantët përgjithsisht thonë këtë, sepse Eurovisioni ka më shumë këngët e tregut, Eurovisioni përgatit se çfarë do të jenë hitet e vitit për secilin shtet, sepse ne themi kënga fituese, fjala vjen Arcade që është ende kënga fituese në fuqi, themi ne se kemi dëgjuar në Holland po bënamin, ishte i ftuar para pak kohësh në Ellen DeGeneres, i pari fituesi e Eurovisionit që ftohet nga Ellen, kështu që suksesi është... Dhe u ftua me qëllim? U ftua sepse kënga arriti 1 miliard streaming në Spotify apo dhe në këto platformat e tjera, kështu që çdo shteti ja shep benefitet, këngëtarët ta nuk parajashojnë shumë benefitet, me ne ndodhe kundër ta, kur kthehen i kap një loj stresi, sepse ne i veshim i loj përgjësie që duhet kalosh finale, duhet fitosh dhe post kalimua pastaj. Dhe këmërre që gjitha ta që kanë shkuar në Eurovision, si kur janë zbehu në basë Eurovisionit, duke përfshirë këtu dhe mikun tonë Bushpepa për shumë, që më para se të bënte këngën ishte shumë aktiv, bënte këngë, dilte më shumë në media, ndërkohë mbas Eurovisionit, shkëlqimit që pati se ai doli shumë mirë në Eurovision, sikur është zhdukur në thonjza nga skena, edhe pse ndoshta ai performancë. Ndoshta e quajnë si pikën më të lartë karrierës, edhe do duhet punojnë shumë për të bërë një gjë tjetër më të mirë se sa ajo, për ta superuar. Ndoshta është kjo, nuk di të jap një shpjegim. Si po shkon procesi i Eurovisionit për Angela Peristeri? Ne kemi një insert të përgatitur, e ndjekim së bashku dhe rikthehemi për ta komentuar edhe detajet e tjera përveç insertit bashkë me Andrin. Sa shumë pyetje kam në mendje tani. Jepi, kurioz jam dhe unë, nuk ka se kam shumë, s'kam informacion, jepi. Kënga do këndohet në Shqip apo jo? Është vendosur që do këndohet në Shqip. Edhe sa mirë. Edhe sa mirë. Pse? Na kanë ndihmuar në shumë raste të kënduarit shqip sepse është gjithmonë ajo dilema të këndohet në anglisht që ta kuptojnë të gjithë
apo të këndohet shqip edhe të qëndrojmë originalitetit, edhe të këndohet shqip në skenë, po të shkojmë me gjithsej si shqiptar, duket pak si patriotizmi tepruar, por un jam gjithmonë për të shkuar në Shqip sepse është pak më egzotike. Mua më shkruajnë fansa dhe gazetarë që duan të dinë se për çfarë flet kënga, edhe që e pëlqejnë se tingëllon bukur. Për më tepër ku ka këngë si kjo e Angelës që ka motive ballkanike, nuk do të shkonte në anglisht. Kënga është mbajtur në versionin original që ne kemi dëgjuar në festival? Nuk është ndryshuar shumë, është një variant i përpunuar, por nuk është ndryshuar shumë nga originali, është bërë pak më është mbushur më shumë, ka një lloj grinte që nuk vihet të re shumë në videoklip sesa vihet të re në skenë. Sepse Angela një nga pikat më të forta ka interpretimin edhe teksa po shija mbrëm provën e juris së profesionistëve. Të gjitha ato bumet e forta muzikore, Angela i shoqëron me ekspresion fizik në portret, në mimik, përveç se në vokal edhe... I ke parë performancën e plot në skenë? Gjithesh, po. E bukur? Shumë e bukur, performanca shumë e bukur. Për herë të parë ne shkojmë një performancë të kuruar në kuptimin duke mos ia lënë jo rastësisë, po se në Eurovision s'ka rastësi, por duke mos ia lënë në dorë Eurovisionit, vetë stafit që gjithsesi bën një prezantim të bukur, por të pa hyrë shumë në koncept. Ndërsa këtë vit është menduar në mënyrë konceptuale dhe nga mund të them kreatorja, nuk po më vjen fjala shqip tani, krijuesja e performancës që është suedeze, është Sasha Jean-Baptiste, e cila ka bërë performancën e Lorin të Suedis, ka bërë Fuegon vitin e kaluar para dy vitesh më sakt të Eleni Furejrës dhe ka bërë dhe performancën e Angelës këtë vit. Dhe ne kemi pas mundësi të punojmë me këtë lloj profesioniste. Po, me këtë lloj profesioniste që është e rrallë punosh me të sepse ajo duhet të dëgjoj këngën dhe po i dha kënga një imazh, ajo pranon. Për ndryshe thotë jo, sepse janë 39 shtete që trokasin gjithë te Sasha dhe jo të gjithë pranon, ajo ka pranuar vetëm 4 këngë këtë vit. Cilat janë? Shqipëria dhe? Shqipëria, Malta, Kipro, nuk e kujtoj edhe një shtet tjetër. Po, dy ishu një gadishë. Ka një punë shumë të mirë, ka shumë efekte dhe syri më i thjeshtë ka kuptuar të ato videot e vogla 10 sekonde që kanë dalë, pa e ditur për shumë që mund të ketë qënë Sasha, thonë, ah, ja një performance e mirë. Në fakt, Shqipëria deri tani ka tërhequr dhe vjedhur vëmendjen e Evropës, sidomos me pamjen. Duhet thënë që Angela u diskutua shumë për veshjen e saj, një veshje ardhur nga Valdrin Saiti, një kurim shumë i madh i imazhit. Që do të thotë, është mendon ti Andri një formë e mirë se si ti lidhësh publikun e Eurovisionit pas vetes? Po pse jo, pse jo. E do të bukurën, është publik që e do të bukurën. Absolutisht, dhe ne marrim shumë seriozisht tapetin e kuq dhe jo më kot fitojmë çdo herë. Ka ndodhur për herë të parë me Elhaj Dadanin, ndodhi para dy vitesh me Jonida Maliqin, që u konsiderua si e veshura më bukur edhe me mesajin që ajo përcolli për mes fustanit kishtë një mesaj. Dhe këtë vit, Angela Peristeri, që në shumë sondaje prap kryeson si e veshura më mirë. Kështu, Zonjusha me të kuqe e kishtë një cilësuar? Po, Zonjusha me të kuqe, Diva, disa të tjerë, sepse Angela ka fatin që është edhe me fizikë shumë të gjatë, ma dje, veshja e skenës është metalizato, gjë që e kanë zjedhur dhe 4 këngëtare të tjera, për të qënë paka shumë në të njëtat nuansa, dhe kishën bërë një kolazh me foto, ja këtë vit vajzat veshura njësoj, dhe të gjitha ishin 1.50, vetëm Angela 2 metra, ka lezet pra. Në pa, kush do e veshë i Angela në skenë është Kujta dhe Meri, nëse jam i sakte, Kujta dhe Meri, nga Kosova. Në skenë, po, në skenë, dërsa në tapetin e kush, Veldrin Saiti, i cili e ka prekur edhe më herët me Elhaj Dadanin, që e ka veshur dhe në skenë dhe në tapetin e kush. Si po pritet mbrëmja e sot, me qëfar do të ndodhë, cilat mund t'jenë surprizat? Eurovisioni edhe ka dhe nuk ka surpriza, sepse ne skaletën e kemi që prej dy javër, se qarë do të ndodhe dhe qarë do thonë që mësë duhet lëvizin as këngëtarët, kër i pyesin kinëse spontanisht në backstage, duhet thonë përgjigjen që e kanë mësuar shumë për parë. Nuk është atë gjithë spontane aty, ma dje në natën e parë pati një vones të performancës, dhe u lidhë sërish me prezentuesen, dhe thash qëne që ndodhi se s'ka ndodhur kur. Në konferencën për shtypë të ditës së nesërme, ishte bërë për vëmëndje, jo. Ishte bërë për vëmëndje, sepse deri në atë moment nuk ishte shumë lartë audienca, kështu që duhej një gjetil që tonë, wow, dhe bënë thjesht për të rritur audiencës e që shka ka qënë... Vëndën ajo që ndodhë në Sanremo për shumë që dhe interpretojnë dhe bëjnë ojnë batutë dhe dalin nga skaleta... E kontroluar, e? Në Sanremo kam përshimin jo, në Sanremo aty ikën situata... Po, lëshohet, po. Lëshohet, në orë 12 tonë që mbaron dhe mbaron një gjusë, se vetëm flasin, në Eurovision jo, thonë mbaron në orë 23 e një minutë, mbaron 23...
e 59 sekonda. Aq shumë ka për pikëmërinë. Të sa do të performojmë? Ne performojmë të 11-të dhe gjej rastin të bëj një thirrje për gjithë ata cilët na ndjekin shqiptarët që jetojnë jashtë, ne brenda Shqipërisë nuk mund të votojmë nga shtetet që konkurrojnë në mbrëmjen e sotme, për shembull shqiptarët që janë në Greqi, shqiptarët që janë në Zvicër, që janë të shumtë. Në Itali, jo Italia nuk voton sot. Nuk voton sot, ka votuar natën e parë. Të votojnë është shumë e thjeshtë. Televizioni publik i shtetit ku jetojnë vendos një numër telefoni në dispozicion. Kodi Angeles është 11. Shkruaj 11 mesazh, dërgoje, më duket se po komentoj tani. Jo, tani prapo. Është shumë favorizuese ama kjo gjë. Më duket shumë si jo shumë fair, se ne jemi pak si popull edhe nëpër votë. Është diskutuar shumë lidhje me. Është diskutuar, po prandaj është hequr mundësia që të votojnë vendet, të thotë ne për këngëtarën shqiptare të votojnë brenda Shqipërisë, se imagjino pasaj po të votojë Rusia për këngën e vet. Fiton çdo vit. Fiton çdo vit. Por është lënë që nëse nuk shkon në gar India dhe Kina. Po. Kështu që më shumë kujtove Indin edhe Kinën, paralelisht po bëhet gati për të organizuar Eurovision Amerika, do të bëhet Eurovision në Amerikë vitin tjetër, paralelisht me Eurovision Amerika. Eurovision Amerika do të jenë, po, do të jenë shtetet amerikane që do të konkurrojnë mes vetes, do të ketë një Eurovision Amerikan dhe shumë shpejt mund të ketë një aziatik. Ua, po ne s'marim pjesë në asnjë. Pasi kemi shanse, Arion, kështu që të bajmë fort Eurovisionin. Kemi shumë shqiptar që janë në Amerikë, imagjino tani ndonjë Eva Max apo ku diun. Ëh, do ishte keq. Dua Lipa që Dua Lipa. Apo Dua Lipa. Dua Lipa është e kaluar në konkurrime. Po, e kemi në Angli, kështu që më mirë vi këtu në Eurovisionin e Evropës. Do ajo mund të vi po si e ftuar speciale se s'besoj të marrim pjesë për konkurrim. Gjithsesi kur nis Eurovisioni mbrëmjen e sotme? Në orën 21, në orën 21 do të jenë 17 këngë në gar. Sigurisht ka elementet spektaklit që nuk mungojnë asnjëherë, të cilat janë regjistruara më përpara, sepse ky vit është jashtëzakonshëm. Jo performanca, jo performancat, numrat përshëndetës. Ah, okay. Numrat përshëndetës, sepse aty ka dhe shumë, për shembull, një nga numrat është me 40 veta në skenë, është regjistruar më përpara për të evituar grumbullime të mëdha, sepse këtë vit bëhet në kushte të jashtëzakonshme. Këngëtarët, gazetarët, delegacionet, stafi i nënshtrohen tamponit, testit PCR njëherë në 48 orë. Apo jo? Jo, me publik është. Me publik 40%. Jo 100%, pra nuk do tjetë gjithë sala. Dhe madje... Pati në kryon një atmosferë. E kryon një atmosferë, absolutisht, dhe ka patur shumë komente për natën e parë, sepse gjithë publiku ishte pa maska, dhe kishën shkruar mediat në Europë që është kjo publik pa maska, në gjithë me njëri tjetërin, po ata nuk dinin që për të hyrë brënda në salë, duhet të dërzosh tamponin që je me përgjigje negative, që bëhet brënda 24 orëve, janë vendosur tamponat shpejt me fryme dhe ato klasik, në ambientet jashtë arenës, kështu që bëhet tamponi aty për 15 minuta. Aq preciza janë ata, del përgjigja dhe më pas hyn në stadion, për dyshe nuk hyn dot. Cilat janë probabilitetet që Angela të shkoj mirë në këtë performancë? Atëherë, unë, para se t'ikte Angela, i thash ta gëzosh vendin e katërt. Vendin e katërt? Vendin e katërt, finalin e nuk e diskutoj unë. Edhe për t'i dhënë pak mbështetje dhe suport, po kjo i bën shumë keq këngëtarëve, nuk do e bëj më. Sepse krijon pritshmëri. Krijon pritshmëri, vesh me një lloj përgjegjësie. Dhe nuk duhet harrojmë Andri që shpeshherë Eurovisioni ka qenë çështje gjeopolitike, jo detyrimisht merit e një artisti që të kaloj apo mos kaloj. Duket sikur Shqipëria i bëri kaq vite, tani këtë vit po e lëm pa e futur në Eurovision. Duket sikur lëvizim pak në këtë. E vërtetë është, por shi çfarë ndodh. Për shembull, dje që po dëgjonim këngët e natës së dytë bashkë me jurin, kënga greke është një këngë dance këtë vit, dhe nuk është ajo kënga që ne jemi mësuar, ose ato ritmet që ne jemi mësuar gjithmonë nga Greqia. Dhe duam s'duam, ne e votojmë Greqinë sepse jemi rritur me ato këngë, na ngjit më shumë një këngë e tillë sesa një këngë rock e Finlandës që është këtë vit. Dhe kemi predispozitën për ta votuar edhe shkon drejt kësaj, kështu që ndikimi që kemi nga shtetet qinje është e pashmangshme. Ndaj ka drejtë Arjola kur thot për votimet gjeopolitike që pa dashje ndonjëherë ndodhin. Por unë shpresoj shumë të kalojmë në finale. Besoj që do kalojmë, me aq sa dëgjova dje, se kur i dëgjon këngët variantin studio, thua, o zot çfarë këngëtar është. Kur i dëgjon live, pastaj atëherë e kupton se sa i vlen lukura. Pra, do të kemi mundësi që artistën tonë ta shohim të performojë jashtëzakonisht mirë, sepse ajo shuhet për performancat live, shuhet për zëri. Vokalisht ishte super. Dje nuk i rëshkiti asnjë gjë, madje unë do doja që të gabonte pak, që e para të kuptohet që është live, edhe e dyta është i bukur ky emocioni kur gabon pak dhe si e kaq e saktë. Shqyrë që kemi rritur të faza që të kemi njërë si nuk gabojnë shqiptarë në skejtë. Përgjësisht në Eurovision kemi quar këngëtarë që nuk gabojnë. Por kemi qaluar e pasere të këngët që janë bukra tek ne,
për muzikën shqiptare, për popullin shqiptar, por ande nuk është të përfithën mirë. Gjynaqën që nuk u bërë Eurovisioni vitin e kaluar, se Elvana do kishte dalë jashtëzakonisht shumë. Arilena. Arilena. E bukur kjo. Diskutimi gjatë, diskutimi gjatë. E shumë në fakt që mori shumë kohë edhe shqiptarve në diskutime edhe në tryezat e tyre me Elvanës edhe Arilenës. Histori e shkuar, Arilena nuk pati mundësi ta prek skenën e Eurovisionit për fat keq, megjithatë Angela po ja del mban më së miri, the një gjë shumë interesante. Artistit i krijohen pritshmëri shumë të larta dhe duket sikur kur niset për në Eurovision, niset edhe me gjithë shqiptarët këtu mbi supe që flasin e përflasin. Edhe përfaqëson edhe nuk e përfaqëson Shqipërinë, sepse është kjo që e veshim me një përgjegjësi shumë të madhe dhe kanë frikë, më besoni, kur komunikoj me 80% të këngëtarëve kanë frikë, thonë nuk kthehemi nëse nuk kalojmë finale, sepse nuk do durojmë dot komentet që do bëhen në media. Ndodh jashtëzakonisht, ndodhi me Rona Nishliun që e anatemuan kur doli e pesa thanë ja vlen. Pastaj në shtetet në rastet kur nuk kemi dalë në finale, kemi vjedh vrerë edhe i bëjmë shumë dëm artistëve. Ndoshta edhe kjo pastaj që ata e kanë xhaja një presion shumë të madh, sigurisht që përfaqësojnë Shqipërinë, por mbi të gjitha përfaqësojnë edhe veten e tyre. Absolutisht. Edhe nëse nuk dalin ashtu mirë siç do dolin ata, së pari e përjetojnë ata vetë. Pastaj duhet të bijem në qafë ne, mos të harojmë që dalësh në skenë nuk është një gjë e vogël, dhe jo në një skenë si është ajo e Eurovisionit. Është shumë e lehtë të jesh reatuar në kolltuk në shtëpi edhe të gjykosh pastaj. Emocionet aty janë të frikshme, aty ngjitesh në skenë në një sallë bosh, thjesht për të bërë një selfie edhe dridhen këmbët. Shef aty thua o zot çdo. Imagjino dalësh të gjykosh. Po ikim më mirë ti largohesh për gjithësi. Ke patur komunikim të drejtë për drejtë me Angelën? Pothuajse çdo ditë, pothuajse çdo ditë komunikojmë ose me mesazhe, sepse nuk shpëton dot nga Gracka që hën çfarë thuhet andej në Shqipëri si përjetohet. Po ajo çfarë thot? Meqense se kemi mundësinë të lidhemi me të. Angela është me shumë emocion, por në të njëjtën kohë ka dhe një siguri të paparë që ndoshta i vjen nga karriera e gjatë, nga përvojat e shumta. Edhe vetë besimin se e di që teknikisht është shumë mirë, është e rrethuar nga profesionist sot, ëh, nuk është se është vetëm Angela atje, është rrethuar totalisht nga profesionist. Ledi Bahiti, Olti Curi që kanë realizuar këngën bashkë me Angelën, estetikisht duket shumë bukur. Ka këtë sigurinë që ka një suport shumë të madh. Më vjen mirë që media deri tani e kanë mbështetur të paktën, e kanë krahasuar me Jennifer, me Beyoncé, që unë i shoh pozitivisht, ta krahasosh si imazh, se me vokal ndoshta mund të qëndrojë edhe shumë më lart se Jennifer Angela, po performuese. Ajo vetë po përjeton emocione? Ajo po përjeton emocione, po thash ka këtë sigurinë që më pëlqen shumë edhe që u ka munguar këngëtarve të tjerë. Ndoshta edhe media ka qenë pak më miqësore, se mbaj mend për shkak me Jonida Maliqin para dy vitesh me fjalën fasad, e mbytën në media dhe ajo i vini mesazhe, se ndërkohë në botë u transformua në ikonë. Ikonë mode, absolutisht, absolutisht. Unë mbaj mend ishte këngëtari nga Italia Mahmud, i cili në intervist shau, sepse nuk i vinte fjala, shau në italisht, nuk i vinte fjala në anglisht, dhe në Itali u komentua me humor, ndërsa neve vetëm se tha Jonida fasad, me tekst shqip, dhe jo në anglisht, edhe e sulmuan, dhe imagjino pasaj të përqëndrohesh ti për të performuar atje, ku i vini mesazhe pa fund që, po mëso anglisht mi, po së është kriter të është anglisht. Jo, dhe kërinisht duat di anglisht. Absolutisht, absolutisht, këngëtari Azerbajxhanit këtë vit është me përkthye se nuk di asë një fjallë anglisht. Di vetëm thank you edhe... I love you. Edhe grupapi, bye bye. Andri, të falenderojmë shumë që ke qenë me ne në këtë intervistë dhe bisedë shumë të këndshme në lidhje me Eurovisionin, se dhe ne kishim ato kuriozitetet tona në lidhje me këtë kompeticion të rëndësishëm për Shqipërinë. Sonte, mos të harrojmë, 11 është kodi Angelës për ta votuar dhe për ta mbështetur, se ne nuk mbështesim asnjëherë, po në fund themi ja skalojmë finale, po të bëjmë tonën një herë dhe pastaj ta shajmë. Po ti do dalësh sot se të pyeta. Sot komentoj audio në finale, pastaj të shtunën kam ato 11 sekonda e gjysmë që të duhet t'jap. Veshin e ke bërë gati? Ma kanë bërë. Okej. Se po e bëra vetë dal me këmishë të dhërt, pastaj kështu që komentoj për veshin. Nuk po komentoj mirë për veshin, jo vetëm nga Eurovisioni, po sidomos nga shqiptarët. Shqiptarët, janë të gatshëm të komentojnë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Turojmë edhe ty një ditë të mbarë edhe shumë suksese në këtë rrugë.